U bë simboli ekstremistëve serb me ndërprerjen e secilit aktivitet të festivalit Mirdita Dobardan që u mbajt javë më parë në Beograd. Me këto veprime, pengoj edhe ish presidenten ati veteja Hjago të merë pjesë në këtë ngjarje. Mirpo Miloš Stojković punon në kuadër të institucioneve të Republikës së Kosovës. Ai është nënkryetari i komunës së Klokotit, ndërsa në Serbi paraqitet si përfaqësues i të zhvendosurve. Pas kësaj, Stojković si shihet në këtë video, thotë se serbët kurse si nuk bën krime në Kosovë. Došao sam da ih pitam da mi daju jednu džamiju koje su Srbi spalili na Kosovu. Nijednu. Nisu Srbi silovali 20.000 Albanka kao što hoće ovdje da govore. Nema pravo da govori dok nam ne vrate otete kojima su prodavali organe. Nema pravo u ovom gradu. Hvala vam, brat. E gjithnje pas tyre konstatimeve, a i thret frazën serbe se Kosova është zemra Serbis. Kosova je srce Serbije! Si do qoftë, gjithë kja në komunën e Klokotit duke se nuk ka quar pluhër. Kryetari kësaj qytete, Sreshko Spasić, duke mos dashur të deklarohet para kamerës, tha nga brenda zyrës të enjtën se nuk e ka ndërmend të shkarkoj Stojkoviqin. Pas kësaj Spasić që punon në këtë ndërtesë tha se s'ka asgjë skandaloze në deklaratat e zëvendësit të tij, i cili merr pagën nga buxheti i Kosovës dhe në të shtrumtën e rasteve gjendet në Serbi. E nën kryetari shqiptar i kësaj komune sqaron se ata që janë pakicë ndaj pari u ankuan për sjelljet e kolegut të tyre serb, i cili të njëjtën nuk ju përgjigj thirrjeve të klanit për intervistë. Kujtoj që me deklarata të tilla, të cilat i ka lëshu më tepër do thoja në atë zhonën e një folklorizmi patriotik se sa që e ka një ndikim këtu dhe ne kemi gjyku dhe gjykojmë paraqitjen e tij me këto deklarata. Rashiti tregon se kuvendi komunal asnjëherë nuk u mbledh për të diskutuar rreth shumë provokimeve që i bën nga Serbia, njeriu i dytë i komunës kosovare. Spoku ka qenë dosh të ftohet edhe të bisedohet edhe nga ana e kryetarit, pse jo me te edhe pyet pse, cili është qëllimi i deklaratave tilla, cilat i kanë shumë. Pas veprimeve që i bëri Rishtas, Miloš Stojković gjatë një paraqitje në një televizion serb në muajin prill kishte bërë akuzat të rënda në adresë të ish-kryeministrit të Kosovës, Ramush Haradinaj, që në atë kohë po mbahej në Francë.